kanë ditë ditës, si pas kanë ditë ditës që keni para vetë, do të filloj me shqyrtimin dhe miratimin e proces verbalit nr. 62 dhe 63, aktivitetet e sekretariatit, aktivitetet e zyres, raporti këshillave të KQZ-s, kemi këshillin për operacione zgjedhore, kemi një njoftim për përfundimin e mandat, po këtë do ta lëjmë të fundit, dhe të vazhdojmë me njoftimin për këshillin për mbikëqyrës, këshillin mbikëqyrës për informim publik dhe këshillin për marrëdhënie me jashtë, sa njoftime për këshillin për marrëdhënie me jashtë, pastaj do ta kemi njoftimin lidhur me përfundimin e mandatit të zëvendës kushtuesit të tyre të zëvendës kryeshefit, e cila do të jetë pikë e mbyllur për publikun dhe të ndryshme. A ka dikush diçka lidhur me rendin e ditës, zotë Elshani, të kushtë tjetë të fazën e Elshani? Së poshë, për nëzë, për nëzë, Kryesues, menoj që janë tre pika të cilat realisht të informonin më shumë opinionin publik, subjektet politike dhe organizatat jo qeveritare. Para është çështja e pra të djetë definitivisht çështja e vaksinimit dhe të testeve. Pra të përtaktuat një rol me dojë që i takon sekretariatit, por të diskutuat të këtë ndryshme, të ketë një rekomandim lidhër me se si do të bëhet verifikimi atyre personat që i plëcojnë kriterit për të qenë antar të si komisioner këtë rast plena vendvotime. E dyta është çështja e vëzhguesve, të cilët duhet të informohen qoftë nga jo kryesuesve, qoftë nga zyra për rezistimin e partije politike, pra lidhur me orën policore, apo nga sekretariati, për shkak të orës policore që kanë, dhe ne e dim që dita e zgjedhjeve pra do të jetë do të kem punë të mjaftueshme deri në orën 2-3 të mëngjesit, kur do të bëhet transportimi i gjithatë materialit në QNR, pra të lejohet lëvizja. Lidhë dhe tjetra është, pra këto dy janë kryesore, dhe tjetra për lidhër me shtetësin, me shtetasit të cilët kanë shtetësin e Kosovës dhe të Maqedonisë, të bëhet një njoftim qoftë nga sekretariati, qoftë nga jo lidhër me këta persona që posedojnë shtetësin e Kosovës dhe të Republikës së Maqedonisë Veriut. Faleminderit. Faleminderit zotë Elshani, ndoshta kishme qenë mirë në këtë pjesën e parë, jo të ndryshme, se pastaj ndoshta burimi do të jetë gjendje për ty pikën e njërën pylli. Kush tjetër diçka lidhur me rendin e ditës? Askush? Ere, a mund të votoj? Kush e për këtë rendin e ditës? Ere, miratohet rendin e ditës, vazhdoj me shqyrtimin dhe miratimin e proces verbalit 62 dhe 63. Sa më kujtohet që të jenë dhe që jenë bajtë pa mu. Se tash me numra së po më kujtohet. Sa të që ty proces verbali ishin që jenë bajtë një nga Kulqani dhe një nga nga Ishi. Si kom pa, pa në internet, një mail. Atëherë, nëse s'keni diçka lidhur me këto proces verbale, edhe të bëtem kush është për miratimin e proces verbale, kush o kunder, unë s'kam qenë prezent. Atëherë, vazhdoj me pikën e radhës, aktivitetet e sekretariatit, unë o zëti Metaj. Mëndirët, kërëtor, të ndëruar antarët e Komisionit Qëndrore të Zgjedhjeve, pas se të fillojmë me aktivitetet, lirin e të përgjigjëm e pyte që është të ranë nga zëtë Elshani para përkisht, lidhër me disa përkesat të cilat në vitën edhe sërime për opinionin. Në lidhë me vaksinimin dhe testet të cilat do të kërkuan për grupa zgjedhore në ditën e zgjedhjeve, është menaxheri i qendrës së votimit, ai cili është i obliguar që të kontrolloj në hyrjet të secilës qendër të votimit, në mënyrë që të lejohet shansja për të punuar si trupa zgjedhore, qoftë si komisioner apo qoftë si staf teknik. Por kjo është detyra e cila i caktohet menaxherit të qendrës së votimit, i cili do t'i bëjë të gjitha këto kontrolla. Dhe do të lejohet shansja vetëm për gjithë ata trupa zgjedhore që i plotësojnë kriteret, njërën e prej 4 kriterë, pra që ka një dëshmi të vaksinës, ka testin PCR 72 orë, apo testet antigen dhe dëshmi tjera që mund të ketë kaluar në 6 muajt e fundit e COVID. Pra në bazë të këtyre edhe do të procesuat. Mirë po, kjo nuk do të aplikuat për votuesit. Në thonë votuesit, nuk kemi ndonjë vendim që i ndalon votuesit për të hyrë në vendvotim
për të votuar. Kjo vlen vetëm për trupa zgjedhur. Në lidhje me çarkullimin e gjithë trupa zgjedhur që këtu përfshihen edhe vëzhguesit të cilët do të vëzhgojnë gjithë procesin nga tash deri në certifikimin e rezultateve përfundimtore, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përmes mekanizmave të komunikimit ka komunikuar me policinë e shtetit, pra me policinë e shtetit të Kosovës, dhe përmes dhomës operative kemi komunikuar dhe kemi kërkuar leje për gjithë trupat zgjedhore të cilët posedojnë ID besh të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të njëjtit mund të çarkullojnë lirshëm dhe kjo kërkesë është miratuar nga dhoma operative e policisë së Kosovës. Pra të gjithë personat të cilët angazhohen në ditën e zgjedhjeve dhe posedojnë ID besh nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, qoftë trup zgjedhor, qoftë komisioner apo qoftë vëzhgues, mund të çarkullojë lirshëm. Këtu bën pjesë edhe vëzhguesit e akredituar, mediat e akredituara, të gjithë ata që posedojnë një ID besh nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Dësa temat të cilën e kemi diskutuar vazhdimisht këtu që ka lidhjet me dyshtetësin për gjithë ata qytetarë të Republikës së Kosovës të cilët njërësh kanë edhe shtetësi të Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe ditën e zgjedhjeve kur mbanë zgjedhjet në shtetin e Republikës së Kosovës, në të njëjtën ditë do të mbanë zgjedhjet lokale edhe në Republikën e Maqedonisë. Kemi marrë konfirmime nga Komisioni Shtetëror i Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe identifikimi i gjithë votuesve në ditën e zgjedhjeve do të bëhet sipas sistemit elektronik, pra nuk do të përdorin sprayin ultraviolet për të identifikuar sikur që e përdorim në Republikën e Kosovës. Kjo i jep mundësi të gjithë votuesve të cilët kanë dyshtësi që të votojnë në shtetin e Kosovës duke respektuar procedurat me UV-spray, ndërsa në Republikën e Maqedonisë së Veriut do të identifikohen përmes identifikimit elektronik. Ajo që ka u konfirmua nga Komisioni Shtetëror i Republikës së Maqedonisë së Veriut është se në rast se kanë probleme teknike, atëherë do ta përdorin metodën tradicionale. Mirë, po kjo mund të ndodhë në raste shumë të izoluara. Dërsa para se me fillu me aktivitete të sekretariatit, është edhe një rekomandim të cilin e shtrojmë para juve, që kërkojmë të shqyrtohet dhe të mirët vendim nga ona juve, që të lijohet në se cilin vendvotim për shkak të kushteve pandemike, për shkak të rrethana dhe numrit të madhë që mund të jenë në vendvotim, kemi rekomandimin që të lijohet vetëm një vëzhgus nga një subjekt politik në ditën e zgjedhjeve që të tjenë pranishëm në se cilin vendvotim, edhe të njëjtin mund të ndrohen vazhdimisht prej kërkesave të subjekte politike, mirë po prania duhet të jetë në të njëjtën kohë vetëm nga një subjekt politik. Ky është rekomandim të cilin konsiderojmë që do të jetë konform edhe kushteve pandemike dhe kërkojmë shqyrtim dhe miratim nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Tani më lejoni të bëj një prezantim të aktiviteteve të sekretariatit të Komisionit të Zgjedhjeve, Komisioni Qendror të Zgjedhjeve lidhur me përgatitjet për procesin zgjedhor. Aktualisht jemi në periudhën e votimit jashtë Kosovës, periudhë e cila ka filluar me 15 shtator dhe do të përfundojë me datën 15 tetor. Deri me datën 12 tetor, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka pranuar gjithsej 3481 pakot të supozuara me flet votime. Pakot janë marrë nga posta e Kosovës, nga qendra tranzitore e Kosovës dhe nga posta tjera si që janë DHL, UPS dhe TNT. Është më rëndësi se do të pranohen pakot e fletëvotime dheri me datën 15 tetor dheri në orën 23:59. Aktivitet tjetër është regjistrimi i votuesve me nevoja të veçanta, aktivitet i cili është përmbyllur dhe është raportuar jave në kaluar, mirë po Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përkatësisht sekretariati ka rishikuar dhe ka vlerësuar të gjitha dhënat dhe këto janë dhënat finale pas verifikimit për të tri kategoritë. Për sa i përket votimit të personave me nevoja të veçanta. Në kategorinë e parë, votues me nevoja të veçanta janë rreth 1835 votues. Kategorinë e dytë, votues në institucione janë 1429 dhe në kategorinë e tretë, votues me rrethana të veçanta janë
28. Pra numri i votuesve për këto tri kategori është 3292 votues. Lejoni të ju njoftoj se është përfunduar procesi i printimit të listave përfunditore të votuesve, të njëjtat kanë arritur në deponin qendror të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Po ashtu më lejoni të ju njoftoj se ka filluar procesi i shtypjes së formularëve zgjedhore, të cilat janë në proces sipër dhe të njëjtat do të pranohen në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, pra në deponin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve me datën 14 tetor. Dhe pastaj distribuimi i tyre në për komunat do të bëhet me 15 dhe me 16 tetor. Pra, jemi në procesë sipër, për këtë qëllim kemi dërguar dhe ekipin e monitorimit për të shikuar të gjitha dhënat para se të dërguar në prodhim, për të usiguruar që të gjitha dhënat janë të sakta, sikur që i ka miratuar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, dhe pas verifikimit, atër do të lëshohen në prodhim. Pra, për këtë qëllim kemi dërguar edhe komisionin, i cili do të monitorojë gjatë gjithë kohës procesin e printimit të formave zgjedhore. Po ashtu, procesi i printimit të doracakëve dhe shpëndarjes së tyre është proces i cili tashme në këto momente kur po raportojmë edhe është kompletuar dhe është shpëndar tek të gjitha komunat apo në të gjitha KKZ-t në të gjitha komunat, dhe përmes tyre janë shpëndarë të komisionerët gjatë seancave të trajnimit, apo janë dërguar në mungesë, janë dërguar dhe të instituti. Në aspektin logistik dhe përkrahjes, lejonit ju njoftoj se deri me tani, në depon qëndruar të Komisionit Qëndruar të Zgjedhjeve, kanë arritur fletëvotimet, listat përfunditore të votuesve, bulat për fletëvotime, materiale administrative për vendotime, kabinat të votimit, alfabeti për votuesit në berber, pra alfabeti braille, baterit për uvelampa dhe uvelampa. Këtojnë materiale të cilat deri me tani i kemi në depon qëndrore dhe të njëtat presim të i shpëndojmë në përstëcine kumë. Ndësa në ditët vazhdim pritë të arrim edhe këto materiale, pra listët e siguris, formularët zgjedhore të cilat janë në proces të printimit, uve sprej, ngjyra për vula dhe materialet tjera të administrativit. Pra, sekretariati i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, deri me tani, ka shpëndar në teren kabinat dhe kutit të votimit që janë shpëndar në 34 komuna, janë furnizuar të gjitha komunat me materialet administrativit dhe materialet tjera, si dhe shpëndamja e doracakëve në për të gjitha komuna. Ajo që ka pritet të shpëndohet në ditët në vijim, janë formularët zgjedhor, që do të shpëndohen të prentën me 15 tetor, dhe materialet e ndjeshme, si që janë fletëvotimet, bulat, lista votuese, sprej, uvelampa, bateri dhe materialet tjera, do të shpëndohen me 16 tetor. Lejonit ju njoftoj në lidhje me ekipet mobile, pra është finalizuar pra numri dhe përbërja ekipeve me mobile që do të angazhohen me ditën e zgjedhjeve, dhe për gjithë votuesit me nevojat e veçanta dhe po ashtu me votuesit e infektuar me COVID-19, për zgjedhjet lokale parashis që të jenë 194 ekipe mobile, ku për tyre 199 mobile do të jenë në dispozicion të votuesve të persona me nevojat e veçanta, dhe 87 ekipe do të jenë në dispozicion për votuesit të cilët janë infektuar me COVID. Për dy kategori kemi dërtuar edhe ekipet mobile që do t'ju mundësojnë votimin përmes ekipeve mobile. Kalon të fushata zgjedhore ku në këtë periudhën 26 ditore, pra nga data 16 shtator dhe me datën 19 tetor, si pas raportimeve nga komisionet komunale të zgjedhjeve që i kemi, deri me tani janë paraqitur 896 kërkesa për tubime politike. Si pas rregullave të komisionit qendror të zgjedhjeve dhe masa mbrojtëse nga qeveria e Republikës së Kosovës, pra masat antikorrupsion. Si pas raporteve që i kemi deri me tani, pra deri me datën 19 tetor, 20 tubime politike janë mbajtur pa përfillur rregulla zgjedhore dhe vendimin e qeverisë për masat
mbrojtëse ndaj COVID-19. Kurse 896 dubime tjera politike të miratuar nga KKZ-ja dhe policia, për i tyre 181 edhe pse në emruar nuk janë mbrojtur fare. Më lejonit ju njoftoj po ashtu edhe me aktivitetet e prokurimit të cilat kanë qenë javën e kaluar dhe në mbledhjet e kaluara të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe tani më lejoni për progresin e punëve në këtë aspekt. Po sekretariati i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ka të lidhura deri me tani të gjitha kontratat e planifikuara për zgjedhjet lokale për furnizime dhe shërbime. Të gjitha aktivitetet e prokurimit të cilat janë lidhur pra së fundmi, janë aktiviteti i prokurimit për furnizim me forma zëdore, sprejnë ultraviolet, ajdibejat, bracakt e trajnimet dhe materialet. Kërëfën kërëfratat e fundit të cilat janë në shkruen nga sekretariati. Dësa saj për këtë aspektit të trajnimit të trupave zëdore, e keni raportin shumë detaje, mirë për do të mundohen e vetëm pjesën përmajtësore të përshkruje para juve, pra raportet janë në baza ditore nga zyrtarët komunal të zgjedhjeve dhe raportet nga monitorimi në teren i procesit të trajnimit të trupave zgjedhore përkatësisht antarëve të këshillave të vendotimeve. Trajnimin në shumicën e komunave ka filluar me datën 9 tetor dhe në vazhdimësi do të zgjasin deri me datën 15 tetor trajnimet, që janë trajnimet për ekipet mobile dhe trajnimet e antëpërsuzve të Komisionit Komunal të Zgjedhjeve. Po ashtu, me ditën e shtunit do të bëhet trajnim plëtsus për gjithë ata të cilët mund të gojnë ose mund të zëvëndësohen, pra trajnimi i fundit që do tjetë trajnimi plëtsus ditën e shtunit me 16. Në raport janë të sëqaruar edhe të gjitha materialet të cilat janë dërguar në së cilën në komunë, po ashtu edhe në formë elektronike dhe në formën fizike. Dhe nga datat së kur kanë filluar trajnimet, në 5 komuna ka filluar trajnimi me datën 8 tetor, me datën 9 tetor ka filluar trajnimi edhe në 23 komunat e tjera. Saj listet e komunave i shtuar me datën 10 tetor edhe 4 komunat tjera dhe me datën 11 kanë filluar edhe 6 komunat tjera. Pra, nga data 8 dhe me datën 12 tetor janë zhvilluar gjithsej 393 seancat të trajnimit për procedurat e votimit dhe numrimit të antarëve të KVV. Pra, gjithsej gjatë këtyre 5 ditëve janë trajnuar 8547 antarë të këshillave. Për pjesën tjetër e kemi të sqaruar në raport edhe pjesën e monitorimit në teren, ku është në detaje se cili aspekt i trajnimit, si edhe kemi edhe një tabelit cila e sqaran gjitha trajnimit që në zhvilluar në se cilën komun, duke i sqaruar edhe sa në partë të këshillave të vendutimit kanë marë. Pra, si që tashë dhe më herë, trajnimit do të zgjatë dhe me datën 15 tetor trajnimi rregull dhe trajnimi plotësues do të jetë në datën 16. Lejoni për fund t'ju kujtoj rekomandimin të cilin e bëm më herët që vetëm një veshgus të jetë në ditën e votimit në të njëjtin votim nga i njëjti subjekt. Nëse keni pyetje, ju lutem të ndërtoni. Faleminderit Zoti Ahmetaj. Ja, pozitës. Bëna i dirë. Andena, kam jo, edhe... Andena, kërësus, kaja që të gjumë, do të të gjithë shka është shku pas planet, dhe po shpesojmë që edhe në të djelen, ashtu të vazhdoj që të kemi një proces të regull dhe demokratik, unë do të dalëm në një tri qështje të edhe teknike, por edhe të kërasti i votuze që votojnë, që kanë dy shtetësi, që votojnë edhe në Macedonia dhe këtu, po thuat se ata votojnë për mes identifikimit elektronik, por në qovë se atje nuk funksionon, atëherë dhe duhet përdojnë metodologjinë njësë, që përdojnë në këtu, dhe unë mendoj që duhet në pas një plan eventual që votuzve që janë shtetas të Republikës Kosovës
dhe kanë edhe shtetësitë të Maqedonisë, ti mundësohet në ditën e zgjedhjes që të votojnë, në qovë se vetëm aplikohet metoda e njëjtë në të dy shtetë. Do të të mas të lëmë këtanë në qovë se paraqitet nevoja. Pjesa tjetër është tek veshguesit, po shpresoj që e para begjat e veshguesve të subjekte politike tjenë sa më parë dhe tjenë me kohë, njërë që dhe ata të jenë të gatshëm të përgatiten të shprendojnë me kohë, të është një punë bukur e në gjeshë që kërkon aktivitet dhe nëse lijet në ditën e fundit atëherë ju sjellë dhe këgjotelashe subjekte politike, është mirë që të të kemi parasysh të sa ma shpet ata të jenë të shprendohen. Pas taj sa e përket veshguzve në vend votim, ne këto e kemi diskutu së paku dy herë, dhe mendoj që do të kemi një vendim ka këto dhe të mos ju lem kërësuzet vend votimit, por qartë të themi që më shumë se një veshguz që të monë, shkak të pandemis, subjektet politike, mos e kene në vend votim. Mundësi në ndrimit ata e kanë edhe veshguz rezervë dhe të tjertë, por më shumë se një veshguz një subjekti politik, se duke përshia dhe organizatat pastaj të përshirë në proces dhe mendoj që së të ngarkohen në klasë përshkak arsyës që ne veç e di. Sa i përket lejes nga ona përqarkullim thirt e policisë, mendoj që do të një komunikim me pasë për faktin që edhe pas të djeles që në rëja të tjetë funksionale dhe të punaj ndashtu edhe me ndrime. Po që qarkullimi lirë dhe duhet për rezultat të këti institucioni dhe trupa tjerë të përshin në proces dhe jetë deri në qërtifikimin e rezultatit dhe jo vetëm të djelen. Në taj, është mirë të keni edhe një komunikim shtes me policinë, njërë që këtë të lejohet qërgullimi lirë edhe pas orarit para falën për zërtatë të këtë njështë. Përndesë të këtë shumë. Faleminderit, zotë Kryesues. Faleminderit për raportin. Ne kam dy çështje për sqarje. E para është drejt teknikën, vërtet nga 1900 turbimet lajmëruara, përveç atyre që nuk janë mbajtur, janë lajmëruar, me sa dëgjova po edhe nga raportin të Shqipë, që dikon rreth 20 turbime vërtet nuk i kanë përfillë masat e përcaktuara nga i përshëpë e qeveria planin. Për në me ditë, për qëka shkeljesh janë ato, dhe më tonë, ta serioze, a janë tërmarë veprime kundër subjekteve që i kanë shkelë të masa, edhe qëka natyre janë, që nuk i kanë përfillë po për qka ma konkretisht dhe mund. Edhe qështja e dytë që duat të angres është se u përmend se janë typ listat e votimeve. Ne si të qëzë kemi kërkuar dhe më tonë dhe së të dhja a jeni jo në komunikim të vazhdushëm, kemi kërkuar që RC Agencioni për Regjistrim Civil, një ditë, dy ditë, ditë, qështë do të bëhet ajo, para ditës votimit, na i dërgoj listën plëtsuset të personave që kanë heqdor nga shtetësia, edhe të personave të vdekur, për ashtë sa ata mund të ofrojnë për personat të vdekur një listë tjilë të aktualizuar, ajo është gjithmonë, jo komplete, për është gjithë se kemi të bëjmë me natyrën, njërës të tesë në që të mundur të timë. Po për ashtë sa është e mundur të aktualizot, a jeni në kontakt të kërështë në dhe si do të dhe përëvë të abëtë. Falim dhe. Njërës të pëtërshi, të Roma. Falim dhe të Kryesues. Falim dhe të raportin. Kryeshef, ne kam një pyetje ma shumë qërim shtesë, taj për tjetë vakcinimit të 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 vëzgjëdore,
Tash, në qose Elena këtë punë vesh deri të ditën, atëherë rrezikojnë na protestin në qose kjo nuk bëhet paraprakisht. Unë në kuptuar që datë protestit të trajnimit të bëhet verifikimi i këtyre vaksinave, mendoj trupave zgjedhore. Dhe edhe ka qenë kërkesa që të gjithë me të një pritin e 4 kriterë. Që që kështë e kërku, a kemi raport detalj, a kanë kërkuar gjatë trajnimeve, do, që na duhet të kemi një opcion se të kush të se u trajnu edhe është emru në të një të komisioner, ose atëherë edhe që nuk i ka bëtë dëshmin, atëherë në herë të kërkesa që të kërkesa që në afrojnë një të gjithë. Taj përket raportit, unë nuk teva të raportit detalj i trajnimeve, edhe është pak të mendoj është një përparim shumë i madhë në krasi me vitet para prake, ku kemi të ashtë të madhë empirike, por unë e përshof që disa komuna, si përshemë të Kodujeva, nuk ka raport pare, kusht problemi ose zërubin për toku, ose më nuk ka. A është problemi në përdiktimin, si keni ende, ose nuk po raportojnë pare dhe që ka është problemi me të komuna. Në saj përket orës policore, na kemi diskutuar pak edhe në këshinë për operacionet zhvedore, këtë punë, unë mendoj që duhet më po një kërkes për shtunës mbrëmje, sepse atëherë fillon levizja, e jo të gjithë, ta me pas në ndryshimi i posërishë transportusve dhe krejtë dhe këtyre, që me ju mundë su që rëkëdhimi për në prënu materiale, që më të në ku të desë të gjithë. Në ketë një komunikim shtetë, që po e biljet prej ilës 00, për shtunës, pas mes natë që ketë një që rëkëdhimi më të gjithë, të gjithë ata që janë të ingordinë të procesë. Se jo të gjithë ka me mundë me pas, ka me mundë të është transportus, ose të qka, nuk mundë në të shumë në këtë në bejtë. Ndërëzët Ramës, të të shoni? Falënderit kryesues, desha të ngrisë çështën e njëjtë që tha zoti Roma, sepse vërtet kjo çështja e identifikimit në ditën e zgjedhjeve të gjitha tyne personave që do të marrin pjesë si trupa zgjedhore, si komisioner dhe vëzhgues, do të jetë vërtet e vështirë për një menaxher të qendrës së votimit, veç pas ato qendra votimit që kanë një numër më të madh të vend votime, pra dhe ndodh që komisionerët vënohen pastaj për të marrë me një rast individual pastaj dhe menaxheri i qendrës do të jetë vërtet vështirë. Prandaj rekomandoj që këto çështja e identifikimit të këtyre personave të filloj që nga sot, që nga ky moment, qoftë me subjekt politike, qoftë përmes KKZ-ve, përmes më e mira do të ishte përmes KKZ-ve, pra që të ftohen gjithë ata persona të ofrojnë dëshmitë të tyre, ata të cilët janë vaksinuar dhe pastaj të tjerët, të cilët do të bëjnë edhe testet, mirëpo edhe për ata që kanë qenë të infektuar gjatë 6 muajve të punë. Pra, ashtu si që kemi marë udhëzimin, pra kjo du të filloj që nga tash, sepse vërtet do të vështirësohet puna për menaxherët të qendrave të votimit në ditën e zgjedhjeve. Llogaritni që kjo është një borë shtesë, ata kanë shumë përgjegjësi po atë ditë, veç mas në mëngjes para se të hapen vend votimet, pra mendoj që është borë shtesë për ta dhe e do tjetë shtirë për të menaxhuar nga të të menaxhuar. Ndërë. Ndërë, zëtë të shumë. Zëtë i dushë. E para se e përket këtyre lejeve, edhe në mendoj që përket duhet të kategorizohen edhe personat cilët do t'jenë të angazhuar të atësaj periude, duke filluar edhe me vetë institucionit tonë, të Komisionit Qëndror Zgjedhjeve, i cili duhet ketë tashmë leje të pakufizuar, sekretariati po ashtu dhe trupat tjera të cilat me gjitha të do të kenë punë vetëm në një periud caktuar, si që në këshillat e vetë votimeve dhe vëshbus që mund tjetë një leje prej 28 orëve. Anën tjetër, sa i përket çështjes së vaksinave, unë mendoj që nështat do tjetë jashtëzakonisht e vështirë që këto në 2-3 ditë subjektet politike të sigurojnë dëshmit dhe të cjelin në për KKZ dhe KKZ pastaj të njoftojnë menaxherin, me gjitha të mendoj që menaxherat e qendrave të votimit do të mund të akryenin pandë një problem këtë detyr, edhe për faktin se, si që tha, ka vërtet qendra matë në la votimit, por me gjitha të ne kemi marrë një vendim që në qendra të la votimit ta kemi edhe nga një zavend menaxher, pra do t'jen dy përgjegjës që do të mund të akryjnë këtë punë në ditën e zgjedhjeve, duke pas gjithmonë parasysh faktin që subjektet politike tashmë
dhe me kohë kanë qenë në fakt të njoftuara, se duhet të angazhojnë njerëz të cilët posedojnë njerën nga këto tri dëshmi, dhe prandaj konsideroj që nuk do të paraqet ndonjë problem, sepse pjesëmarrja e këtyre personave në këto trupa zgjedhore, apo në proces të monitorimit, siç është rasti me vëzhguesit, është në radhë parë interesi subjekteve politike, prandaj konsideroj që ato kanë qenë mjaftueshëm të vëmendshme që me siguru personat të cilët posedojnë njerën nga këto tri dëshmi, dhe nuk e konsideroj që do të jetë ndonjë problem i madh që ta persona të dëshmojnë në ditën e zgjedhjeve para menaxherëve të qendrave të votimit që i posedojnë cilën do nga këto tri dëshmi të cilat kërkohen. Dhe e fundit, unë mendoj që ne jo më vonë se sot duhet të marrim vendim sa i përket numrit të vëzhguesve prezent të cilët do të lejohen nga një subjekt politik apo edhe nga një OJC brenda vetëvotimeve. Dhe në parim ne kemi diskutu edhe ma parë dhe kemi thënë që praktikisht nuk përshkak të pandemis, përshkak të kushteve pandemike, nuk duhet të lejojnë, ma shumë se një vëzhgues, por thjesht, ky konkludimi ynit do të duhet të shndrohet në vendim dhe subjektet politike të njoftohen me kohë sa i përket kësaj. Faleminderit. Faleminderit, Zidushi. Se s'ka dikush tjetër, atëherë Ahmetaj. Faleminderit. Ju mundu me mbledh gjithë ato që u diskutuan dhe kërkuan nga Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, nga anëtarët e KQZ-s. Së përket IDB-xhave, tashme kemi vetëm kontratën dhe kemi menaxherin e kontratës i cili do të shpërndaj begjat si pas prioritetet, që në prioritet tashme kemi vëzhguesit si së pari të shpërndajnë begjat për vëzhguesit vendor dhe ndërkombëtar, pas ta ju falojmë të shpërndajnë IDB-xhave për trupa zgjedhore dhe stafin tjetër të angazhuar. Kështë jemi në procesën sipër në pasme. Nësa se përket të pytjes për tubimet për shkelje të masave anti-Covid si pas reportimeve që kemi nga zyrtarët komunal të zjedhë, KZ-a praktikisht, dhe nga policia Kosovës, përthuj se të gjitha shkeljet janë kanë të ben me praktikisht me reglat anti-Covid. Dhe për këto, policia Kosovës ka iniciuar raste si pas raporteve, kemi një raportin për mbjas, mirë për nëse në vitet raportin në detaje, du të mundohemi në takime tjera të ju asilim dhe mund të doje se për cilat shkelje bëhet fjallë dhe për cilat subjekte bëhet fjallë. Ndërsa saj përket vaksinimit të trupave zgjedhore, jemi konë shumë të vëmendshëm si të vëmendshëm si të mos gjatë procesit të trajnimit që t'i kemi gjithë trupa zgjedhore që i vaksinojmë, t'i kemi gjithë trupat zgjedhore që i trajnojmë, t'i kemi të vaksinuar. Po ashtu, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka quar vazhdimisht njoftime tek subjektet politike që vetëm stafi që do të angazhohet si trup zgjedhor do të mund të emërohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Dhe me tani situatën e kemi shumë mirë në aspektin e katër kriterëve që kërkohet. Mirë po, mund të na paraqitet problem zaventësimet që mund t'i kemi tashë tutje për shkak se komisioner të rihiqen dhe mund të na vijë një komisioner tjetër, kështu që na duhet jemi shumë dhe mëshëm në këto zëvëndësime që mund të venë, një që ta kënë njënën për dëshmive, sepse nuk është vetëm dëshmija vakcines, mirë për jënë edhe testet të cilët kanë dëshmu në rastet, ndryshme kanë dëshmu dhe me teste PCR, apo teste antigen, apo dëshmi tjera që e kanë kalu COVID-in. Kështë që në duhet të fokusohemi tashë tutje, një që të kemi rëtsisht situatën kontrol dhe mos të lijojm asë një trup zgjedhor që nuk e ka njënën për këtyre dëshmive që të punojnë në ditën e zgjedhjeve. Ndërsa, saj për këtë kohë së kufizimit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka adresu si përmes mekanizmave dhe komunikime me policinë e Kosovës, dhe kjo është mënyra që komunikojmë me policinë e Kosovës dhe përmes të dhomës operative të policisë e Kosovës, e kemi autorizimin që për gjitha trupa zgjedhore të kemi lirinë e qarkullimit. Mirë po, për posë trupa zgjedhore ne angazhojmë edhe staf tjetër teknik, si që janë shoferët apo dhe stafi tjetër që praktikisht rekomandojmë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve t'i drejtohet Ministrisë së Punëve të Brendshme që t'hiqet për një kohë të caktuar për gjithë trupat zgjedhore që angazhojnë ditën e zgjedhjeve të hiqet kufizimi i orës policore
dhe pastaj nëse vlerësojnë do të jetë vetëm për QCZ-n dhe sekretariatin, pasi që janë pas ditës së zgjedhjeve janë procese apo operacione që zhvillohen në një lokacion të lokalizuar. Kështu që kjo është rekomandimi nga sekretariati që kërkojmë nga Ministria Punëve Pranshme që të hiqet plotësisht gjatë periudhës së zgjedhjeve ora policore për të gjithë, qoftë për ata që janë garbet, por ashtu edhe për trupat zgjedhore. Ndërsa nësaj përket raporteve nga komuna në aspektin e trajnimit, kemi mangësi tash nuk e di ma është proces i mos komunikimit, mirë po nuk e kemi të detajum raportin nga disa komunës aktuarme, jemi duke bo përpjekit që raportin, kur të prezentojmë raportin final në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, i kemi të gjitha raportet nga se cila komunë në detaje sa staf jënë trajnu, sa trupa zgjedhore jënë trajnu, sa nuk kanë qenë pranishëm, se është në rëndësi shumë prania apo prezenca atyre gjatë seancave të trajnimit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ju ka dhënë mundësi komisionerëve në këtë rast, anëtarëve të këshillave të vendvotimit që në rast se nuk vinë në seancën e caktuar, t'ju japet mundësia edhe një ditë tjetër të vinë në trajnim. Përndryshe, nëse nuk vinë edhe herën e dytë, atëherë duhet patjetër këto raste të zëvendësohen dhe të plotësohen me anëtar të këshillave të tjerë. Kështu sa për këtë raportit keni shumë drejtë, mirë po do të mundohemi që ta kemi komunikimin në tërë territorin e jo vetëm në disa komuna të caktuara. Kështu që ndërsa edhe një pik tjetër që u theksua këtu edhe u diskutua ka të bëjë me votuesit që kanë dy shtetësi. Kemi konfirmimin nga Komisioni Shtetëror i Republikës së Maqedonisë së Veriut se në rastet kur dështon sistemi do të përdorin formën tradicionale, që është i njëjtë sikur që procedura që përdorim ne. Kështu që do t'i udhëzojmë të gjitha komisionet kryesues apo të gjitha trupat zgjedhor që të gjitha ata të cilët për ndonjë vështirësi që kanë apo për mënyrën e votimit që do ta bëjnë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, në këtë rast kanë të njëjtë sikur Komisioni Qendror i Republikës së Kosovës, të shënohen në librin e votimit, mënyrë që të garantojnë që ato dhënat përpos evidentimit që bëhet në listën përfundimtare të votuesve, të garantojnë edhe me shënimin e vetë në librin e votimit dhe të kemi evidencën se ky person ka votu në njëtën ditë në Republikën e Maqedonisë, për arsye teknike është dashur me përdorur metodën tradicionale dhe të njëjtit i mundësohet që të votojë në ditën e zgjedhjeve në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Dhe që edhe një pik të të përteshi lidhur me listën plëtsuse. Po, po. Për falje se më veti edhe kjo përpo u sëru. Kjo pik dhe tjetë pik që do të trajtoj kozi dhe do të prezentoj që është trajtu praktikisht në koz dhe jemi në komunikim të vazhdushëm të përvësusë e kërësusin nga pozit të të aboj prezentimin e kësa pike që lidhet pikrësht me kërkesën e zëtërit të përshë. Panderit, të rëpjallë në pozit të përshë, pas të e zëtërit shani, i kushtë tjetër, ju. Panderit, kërësus. Ta shumë diskutu se e përket trupave zëdhore dhe të tjera, më në përse që sekretariati të këtë mundësi që në komunikim me organet të cilat i kanë cilë të vendime, të diskutaj dhe të shumë mundësi të eqës e përkashme të tuja të këtyre kumbizime. Për të datë e one kam edhe një kërkes konkrete drejtuar gjithë juve si kolegë, që në ditën e zgjedhjeve, se paku, këj kufizim, që gjashtora policore të hiqet dërsi për një periud të kufizuar, për arsye se për të zgjedhjet janë një akselem dodi në vendin tonë dhe dita e zgjedhjeve, atmosfera që duhet në mbretëraj është kundërshtim të plot me këto kufizimet, liris, levizjes, qarkullimit, qytetarën përgjithësi. Pra ndaj, unë mendoj që në këto rrethana pandemike, sfarë kemi qenë në këto vitet e fundit, ka pas periuda kur kemi hequr këto kufizime, nështë edhe sa për liruar edhe lokalet e ndryshme për të funksionuar, ndërko që në ditën e zgjedhjeve ora policore, s'pa ku mendoj që nuk ka asë një kuptim qoft edhe si simbolik. Si simbolik, sepse zgjedhjet do të duhej me umbajt në kushte
të lirisë të lëvizjes, lirisë të qarkullimit dhe një atmosferë plotësisht demokratike. Rrethonat pandemike për fat tashmë janë diçka më mirë, prandaj unë konsideroj që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të duhej kërkonte, dhe këta e kanë propozim konkret, nga qeveria e Kosovës që nga shtuna në meston, deri të hënën në orën 7 të mëngjesit, ose deri të hënën në kohën kur fillon kufizimi i sërishëm në 21:30, të hiqet prapë për një ditë në tërsi ora policore dhe zgjedhjet të mbahen në një atmosferë çfarë edhe na ka hi. Faleminderit. Faleminderit Zëdushi. Patet një pikë, zëtja Ahmetaj, për vendimarje. Kërë rekomandimi për veshgus me një veshgus në një të subjekt që do tjeti pranishëm në të zjedhë dhe rekomandimi që... To, ka patat qërë, zëtja Gashi edhe zëtja Dushi, ku shprehem për dhe pëndo këtë zëtja Rama. Lidhëm të, edhe jeni gjithë pro, atëhere e hedhë në votim, atë kush është për... Po, po, e qartë. Do të rekomandimi i sekretariatit. Kusho për këtë rekomandim? Dhe në njërë nënanime, rekomandimi i sekretariatit aprovohet. Mësaj për këtë propozimit të të dushi, po, është një dërgu ndër një shkres. Po, po, e do me propozimin e zotë dushi, dhe këtë të zdoja është, po, tem këtë, a mund të bëjmë diska poshtë, mund të të bëjmë një përkjes dërtarish në Severin, ose Ministrën të në mesme, që të të përkjesir që të rajtë posta është e nevojshme. Edhe unë mëjmë e morë me mendë se të një të kërë në të në të një që ka me festu pashtë. Edhe na mendojmë se keme festu, po të morë parasysh, kjo është një shako, po edhe unë mendojmë se duhet të hiqët për një periud 48 ore, ju lejohet qëfar të qoftë, më tonë, një vepra penale, lëvizje e li, edhe shprejhje knashtisa, po më tonë. Po, zëtë Kurtish. Nale dhe këja nuk festojmë, sepse edhe kur fitojmë e konsiderojmë që pëmorim përgjithsi shtesë, pra daj, jemi në një gjendje tjetër emocionale, në tryshen nga ata që në tjorë për festime dhe manifestime. Presus. Përmëndiri, zëti Kurtishi, ka fjallë. Si u përmendi, si u përmendi fjallë. Jo, s'na përmendi, po, veç të jeshta me të rëgus. Zëti Kurtishi, u nani. Ja bi podržao taj predlog jer ima tu u svim strankama izborni štabovi, oni će se svakako zadržati više nego posle 10 i onda nemoguće to da prođe, a policijski čas zna se do kada traje, znači prema tome ja bi to podržao, a mnoge stvari ja bi samo pohvalio još jednom rad sekretarijata i mnoge stvari ovde možda nema i potrebe da se diskutira, jer političke stranke su ozbiljne, nadam se, znači oni su dobili od strane CIK-a su dobili uputstva, znači kako treba se ponašaju njihovi svi zvaničnici koji učestvuju na izborima, znači da li treba biti vakcinisani i tako da li kao vrijeme, pa treba mi, nismo im tutori, oni su, hvala Bogu, punoletni i onda nadam se da ako svako obavi potrebu kako treba, onda će sve biti u redu. Dobro, ja sam zato podržao ovaj predlog da treba da se, jer jednostavno nemoguće tada, u mnogim stvarima je nemoguće ispoštovati taj policijski čas i zašto bismo kršili zakon ako već bismo mogli da nam dopuste da to bude makar na koliko časova, sad 48, da li treba policijski čas ili ne, sad to je drugo pitanje. Hvala. Fërnderit, piši atëhere pra... Pozoj që gjithë popajtohem që mi ju drejtu përve qeveris, këna tjetër, mi ju drejtu qeveris për një kërkes që me i pezullu orën policore për 25 orë, në? E, bojmë një.
të bëjmë. Mirë. Mirë, atëherë do të bëjmë një shkres, një kërkesë zyrtare qeverisë. Sekretariati është e përpiqur shkresën brenda ditës sot ose nesër. Vazhdojmë me pikën e radhës, aktivitetet e zyres, zoti Buleshka i kurje një gatshëm. Faleminderit shumë për sot në Roman Tor. Shumë shkurt, keni para jush një raport shumë shkurt në lidhje me aktivitetet që mund të jenë relevante që të njoftoni se çka ka ndodhur këtu mes dy mbledhjeve. Ajo që është e rëndësishme është që profesoj që shumë shpejt do t'i pranojmë raportet e auditimit të financave të partive politike që do na mundësoj neve si zyre shqyrtimi tyre dhe propozimi rekomandimeve që jetë si pas lista qërit në qi. Ajo që është identifiku nga kontraktori është që mungojnë në listën subjektet politike që është dashur të auditojnë tri parti politike me gjasë për shkak të kapimeve teknike, amrat e partive politike edhe vitet cilat ndoshta auditohen po për një arsye nuk kanë futur në listën e subjekteve që është dashur të auditohen. Kërkesa ka shkuar në Kuvend dhe po besojmë që është dashur shpejt të marrë një përgjigje nga Kuvendi, ka shkuar te zyra e sekretarit të Kuvendit. Tjetra çështje është puna e vëzhguesve. Pas përfundimit të akreditimit të vëzhguesve kemi pastruar të gjitha listat dhe kemi bërë gati të gjitha materialet janë të nevojshme dhe të nëtë për të shtypur këto distinktiva po ajdi kartelat të vëzhguesve. Kemi filluar të pranojmë ajdi kartelat, sot kemi bërë shpërndarën e të parave. Me prioritet kemi shku me organizatat që kanë aplikun të fillim, kërësisht ato që kanë pasë të vëzhguesa pa gjatë e që në shumit në rasëve kanë që organizatën tërmëmpare. Po ashtu pritet që brenda ditës së nesërme të gjitha të përfundohen dhe të shpërndahen. Do të më presim ka shumë shansë që sëtë kryen të gjitha, pastaj partit politike, organizatat dhe mediat të një forë që mund t'i pranojnë. Pas pranimit të kartelëve, ne bëjmë një kontrol të përgjithshme se a janë kartelat si pas listave që i kemi kërku për vëzhgues. Po ashtu jemi në përgatitje të atij programit për vëzhgues të huaj për musafirët e kryqëzës që i ka ftuar për vëzhgim publik dhe pa to me siguri kam që na do të përparin prezentimin për të shpjes e qilit për marrëdhënien e mos. Shumë shpërtojnë këto aktivitet kryesore të këtyre dy ditëve. Faleminderit zotë Buleshkaj. Zotë Elshani ka fjalën, pastaj zotë Deshën. Faleminderit kryesues. Kam dy çështje, para lidhur me mospërfshirjen e këtyre subjekteve politike në auditim, është lista është marrë nga ana apo marrë nga KQZ-ja apo nga Kuvendi i Kosovës lidhur me auditimin e këtyre subjekteve. Pra, nëse se përkuhet që është një lëshim i mundshëm i Kuvendit dhe tjetra lidhur me aktivitetet zgjedhore të zgjedhjes lokale 21 është këtu se cili entitet së bashku me distriktive të pranën edhe një numër të fletush ka shtek shkila relevante për vëzhgusit e tyre. Ne po ashtu kemi rënë në dakord në kështinë operacionës zëdhurës që fletushkat pra të shpërndohen në brenda vend votime për shkak që vëzhgusit aty duhet të kenë në vend votim, duhet të kenë fletushkën dhe të din kompetenca dhe dhe tyrat që i kanë në ditën e zgjedhjeve pra. Vetëm këtu një qarim që se po praktikohet edhe ajo, edhe për të qështë në po. Faleminderit shumë. Faleminderit zotë Elshani, zotë Deshën. Faleminderit zotë kryesues. Unë kam një pyetje konkrete. A kam dhe një rekomendim, apo dhe një datë kur të të afrohen të publikur në raportit të audituara? Ato që në auditur njeri më të ne, kur të të ketë publikur të publikur? Është tjetër diçka? Jo. Dhe Buleshka? Faleminderit për pyetjet. Lista e partive politike si tërsi është dërguar nga ne. Kuvendi i Kosovës i ka hekë disa subjekte politike nga lista. Domethënë i ka larguar ato të cilat nuk përfitojnë fonde nga fondet publike. E me gjasë të kanë duhet dhe probleme, janë larguar
pra nga ne është dërgu tërsisht lista, nërsa pastaj në periudhën e kontraktimit, hartimit spesifika me gjasat i ka ndodhë të shimi, cili është i përsaj përket fletur, ka përgadit një si formë në planit të shpërndarës, ku dhët nga 30.000 fletushka, 29.000 shpërndohen në për qendrat të botimin, dërsa 1.000 se ekzemplar, cilët partit mund të përdorin gjatë ranimet të mundshme për vëshkus, ju shpërndohet, dhët është një numër i vogë që shpërndohet zvashmë distriktiv, dërsa pjesa tjetër të rmuse shpërndohet në për qendra të botimin të kandër. Për, a, falj, po, raportet, kur harra, kur se shkru, pritet shumë shpejt, është dash në fund të mujtë, pas informat për para, po tash është faza finale, vetëm pritet edhe përgjigja ka kuvendi se ato të auditohen edhe këto tri shtesë, për ndryshë raportet jenë finale dhe janë të përgjigjura. Me njerë, po sa të i pranën kuvendi, i sjell të ne, edhe ne brenda që i përsh një publikoj. Më ndërëzit pjesh, këtë të përshë të tjetër, ju, atër vazhdojmë me pikën e radhës, raportin e këshilave, këshili për operacionës gjedore, dhe dhe lëshani. Falë ndërët shumë. Kësus, këshili për operacionës gjedore ka shqyrtuar kërkjesën e sekretariatit për miratimin e regjistit të votuese me nevoja të veçanta që në ditën e zgjedhjeve të datë 17/2021 do të jenë prezente në institucionet e kujdesit shëndetësor. Ne sipas vendimeve para prakë në Këshillin për operacione zgjedhore dhe në KCZ kanë taktuar disa data të tjera për identifikimin e këtyre votuesve. Mirë po për shkak të rrethanave të pandemisë të COVID-19 dhe për faktin që njerës të tjerë pacientë hospitalizohen në institucionet shëndetësore, është kërkuar që afati për regjistrimin e gjithë këtyre personave të hospitalizuar të bëhet të jetë deri në të premtën, deri në ora 16:00, pra të na informojnë se cili institucion shëndetësor, që është në ato private, që është në ato publike, që kam pacient të hospitalizuar të informojnë KCZ-n në mënyrë që ne të administrojnë në ditën e votimit të mundësohet se cilë qytetar pavarësisht se është i hospitalizuar të votoj përmes ekipeve mobile. Pra, kjo është kërkesa dhe rekomandimi i Këshillit të Operacionit Zgjedhore që kjo afat të zhvendoset deri në ora 16:00 për të premtën, edhe pse si KCZ do tjetë pak më vështire menaxhueshme, me qenë se duhet të shpëndohen edhe flet votimet e komunave të tjera, pra të zonave tjera zgjedhore e në komuna përkatëse, në këtë rast do jetë një barë shtesë për Komisionin Komunal të Zgjedhjeve në Prishtin, Prizren, Pej dhe Mitrovice, Pezaj, gjithë ato vende që kanë në spitale rajonale, pra do tjetë një barë shtesë për këto KCZ. Pra ndaj, rekomandojmë që të aprovohet kjo kërkesë dhe të zgjatët kjo atë i identifikimit të gjitha të persona që janë të hospitalizuar. Pandirë. Pandirë, Zëtë Ilshani. A ka dikush të qka për në rullirë për të shtje? A të re edhe në vëtem kushën për? Dhe të vota për, mirakohet rekomandim. Vazhdojme pikën e radhës. Falënderit. Këshilli për operacionet zgjedhore ka shqyrtuar edhe kërkesën e sekretariatit për rekomandimin për nominimet për antarë të këshillave të vendvotimit për përbërjen e ekipeve mobile si pas komunave përkatëse për ditën e zgjedhjeve. Ju keni një tabel para vetës, besoj, në qëse sekretariati ka arritur të shpëndajt të këtë gjithë, lidhër me përbërin e ekipeve mobile, si pas komuna përkatëse, e pra do të kemi dy, me qënë se kemi dy kategori të ekipeve mobile, do t'jen ato ekipe mobile, pra të cilat të të shkojnë tek personat të infektuar me COVID, dhe në anën tjetër edhe ekipe mobile që të shkojnë edhe tek institucionet
pra të trajtimit qoftë tek institucionet e parapublike, burgjet dhe këtë tjera, dhe ata të cilët janë lajmëruar po ashtu si të ngujuar apo me nevojat të veçanta dhe që duhet të vëdojnë nga shtëpit e tyre. Pra, kjo është numri i përgjithshëm i atyre ekipeve ku do t'jenë në secilin komunë, 184 janë në total, pra 109 janë vetëm për kategorinë e parë dhe për COVID-19 janë 87 ekipe mobile të shpëdara në tërë Kosovën, për të mësuar se cilë qytetar të votoj në ditën e zgjidhjes. Faleminderit. Faleminderit Zotë Ilçoni, a ka dikur të qka lidhur me këtë pikë? Dhe rehedhë në votim, kushe për miratimin e kësaj pike? Me 10 vota për, miratohet përbërja e ekipeve mobile për zgjidhje lokale. 17 tetorit, sa mbetë. Vazhdoj me pikën tjetër. Faleminderit. Këshilli operacionë në zgjedhore ka shqyrtuar edhe kërkesën për zëvendësimin dhe plasimin për antar të këshillave të vendvotimit për ditën e zgjedhje. Kemi për shkak dhe të COVID-19 dhe për shkak të verifikimit që kam bërë ndoshta subjekt politike, mirë po edhe për shkak që disa antar komisioner janë tërhequr nga detyra për të cilën janë thirrur në fillim, që t'jenë prezent në qendrat të votimit në ditën e zgjedhjeve, është kërkuar edhe nga subjekt politike që të njëjtit të zëvendësohen. Mirë po ashtu dhe për shkak se disa subjekte politike nuk kanë dërguar gjitha plotësimet për antar të qilaf të vetëvotimit, ne sot kemi para vetës një rekomandim të ardhën nga se cili komision komunal i zgjedhë, pra i se cilis komun, në kanë informuar për zëvendësimet dhe për plotësimet që ka nevoj. Dhe numri total i tyre është 518, është kërkesa që pra këto zëvendësimet dhe plotësimet të aprovuar në KQZ, të njëtit janë verifikuar edhe nga sekretariati se në që se këta komisioner pra janë në listën votuese të asaj komune dhe gjitha të procedurat të cilat zakonshëm ka shkuar zyra të rinit për të verifikuar në që se kanë dojtë të kaluar kriminalin pa dënuar për rëpjeve. Pra dhe kjo është kërkesa me cilën sot jemi para. Të që rekomendojmë që të aprovohet në ndjerë. Përndjerë se të shani. A ka dikush diçka me të këtë rrë lidhër me këtë pikë? Jo, atër hedhë në vëtim, kusha për miratimin e këtë rekomandimi, atër me 10 vota për, miratohet rekomandimi për zëvendësimin dhe plotësimin antarëve të KVV-ve në zgjedhjet lokale të 2017. Vazhdojmë të këtë qani. Qili për operacionet zgjedhore ka shqyrtuar edhe kërkesën për të zyrës e terenit që vendimarja për zëvendësimin e qilav të vendvotime, pra të komisionerve, të autorizohen gjitha komisionet komunale zgjedhore që po zëvendësimit të kryen vetë deri të shtunën, pra kur të informojnë edhe KQZ-n për këto zëvendësimit. Kjo për të lehtësuar pra punën e tyre, mirë po edhe tjetra për që të mos jenë gjatë tërë kohës të nëvarën nga vendimarja në KQZ deri në ditën e zgjedhjeve, për shkak se ata çdo ditë pra bashkohen në teren me ato kërkesa të subjekte politike dhe të komisionerve të cilët përhiqen nga kjo detyrë apo për ata të cilët nuk marrin pjesë në trajnimet që mbahen nga komisionet komunale. Dhe kjo është arsyeja pse kërkohet që të autorizohen këto komisione komunale të zgjedhjeve që të kryen këtë të tyrë sa më shpejt dhe sa më minë. Pjetra është KQZ, pra do të na informojnë neve deri të shtunën në ora 10 me raportet të zëvendësimit. Njëherit vendimarja e tyre do të jetë konsensuare në njërë që të mos pengoj njëre nga të tjetë subjekt politikë të ka nevojë për të zëvendësuar komisionet. Prandaj rekomandojmë që të aprobohet kjo autorizim. Faleminderit, zotë Ilçoni.
ka ka dikush diçka lidhur me këtë pikë. Jo, atëherë herë në votim, kush e përmiratimin e këtij rekomandimi? Dhe të vota për, miratuat rekomandimi për autorizimin e KPZ-ve për vendimarrje lidhur me zëvendësimin e qytetarëve të votimit. Vazhdojmë për me pikën tjetër, zoti Elshoni. Faleminderit. Sekretariati ka rekomanduar Këshillit të Operacionit Zgjedhore emërimin e ushtruesit të detyrës së zyrtarit lart komunal të zgjedhjeve në komunën e Dragashit, apo konkretisht kryesuesin e KKZ-s, për shkak të një aksidenti që i ka ndodhur zotit Fesal Xhabali, të cilit duhet t'i urojmë një shërim sa më të shpejtë, i cili po trajtohet aktualisht në qendër klinike universitare të Kosovës, pra zyrtari i KKZ-s. Për shkak të periudës zgjedhjeve që jemi, duhet patjetër që të marrë një vendim lidhur me zëvendësimin e kryesuesit për këtë periudhë trajtimin sa është zoti Fesal. Ne i dëshirojmë shërim sa më shpejt dhe një lidhje më afër edhe familjes së Xhabalit. Rekomandohet që zyrtari i cili ka qenë pjesë e sekretariatit të KSZ-s në të kaluarën, i cili është pensionuar, zoti Xhip Berisha, të jetë të zëvendësoj për këtë periudhë deri në shërimin e tij të plotë. Pra të rekomandohet që ai të shtetë detyrën për këtë periudhë. Faleminderit. Faleminderit, zoti Elshoni. A ka dikush diçka lidhur me këtë pikë? Zoti Kurteshi, urani. Faleminderit. Unë mendoj se do të mos kujdes të fizikimi të popullit, deri sa të shkohet, nuk po do me paragjiku për gjithë, po në vesë një dhe të plasë në një të shkëtën, dhe një parapritë që të shkëtën, në të të mund të jetë, që të është në tensioni, në të mund të jetë të rizikim, mund të jetë kërësus, që të mos në këtë pasë, e të mos dëshme, po jo jetë një është pak përpizuar kryesus të i KKZ-s, dhe mos pas të përfundimit të zëdorë të të tim. Po të erën përfundimit të zëdorë të pajtohë, në kur është të erën në të dorit të të nuk të kërë në shkikur të e kërë të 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 Komisionet komunale të kërkojnë nga sekretariatit që të regulojnë si që duhet këtë rekomandim dhe vendimin, pra që të mos jetë si u të, sepse ashtu dhe u të akorduan në Këshillin për Operacionin Zgjedhore, po si kryesues i Komisionit Komunal të Zgjedhjeve, që në kupton që ka një mandat të përkohshëm deri në shpërbërjen e plotë të KKZ-s. Zoti Gosha, të shtetë. Okej. Mirë. Po, teknik të rritik të pashon. Në fakt, nuk mundet me qenë kryesus, pa qenë zyrtar. Se fakti që a e zyrtar, e bën tjetë kryesus. Pa da e në menej që dumi me emnu zyrtar komunalit zgjedhjeve, që në nënkupton me automatizëm është edhe kryesus i Komisionit Komunalit zgjedhjeve. Teknik është kjo. Falënderit zoti Dushi për sërë. Atëherë, me këtë ndryshim, e hedhë në, nëse s'ka dikush diçka tjetër, hedhë në votim, kush është për miratimin me 10 vota për, s'po diri fatja, s'po do mëna përkujnë në ledhja, me 10 vota për, raport, miratohet rekomandimi për emërimin e fillimisht zyrtarit të KKZ-s si kryesuese të KKZ-s.
Faleminderit. Vazhdojmë pikën e radhës zoti Elshoni. Faleminderit. Kryesues, Shilli për operacionet zgjedhore ka shqyrtuar kërkesën e sekretariatit për ruajtjen e kutive të votimit, të vendvotimeve, të zgjedhjeve të parakoshme për kuvendin e Kosovës 2019 që kanë dallim me vota pas rinumrimit për shkuan në rendite, por gjatë shqirt operacionet zgjedhore duhet që raportuam për 2021. Pra për 2021 është një lëshim teknik në rendin e ditës, bëhet fjallë për kutit pra, për vendvotimet të vitit 2021, dhe në këto kuti që do truen, pra datojnë që nga vitit 2013, 2017, 2019, 2021, 2012 dhe 2014, që në total janë drejt 1500 kuti të cilat aktualisht janë në disa prej të cilat vjen në procese gjyqësore dhe 418 të cilat tashmë janë iniciuar, do të iniciuar nga PCZ-ja dhe nga sekretariatit për shkak se kanë mos përputhje e pra që është bërë një vlerësimi përgjithshëm i këtyre vendvotimeve dhe ka ndoshta mos përputhje të qëllimshme, pra dikush ndoshta ka prekur ato kuti të vota dhe gjitha këto do të pra disa prej të cilat vjen aktualisht në hetim dhe të tjerat që do të shkojnë në hetim. Pra, kjo është rekomandimi që gjitha këto kuti të ruhen në qendrën e numërimit të rezultateve dhe në tepën që të kanë gjithë. Faleminderit, zotë Elshoni. A ka dikush diçka tjetër në këtë ditë? Jo, edhe hedhë në votim, u shoh për miratimin e këtij rekomandimi. Edhe vota për, miratohet rekomandimi për rujtjen të votimit të zgjedhjeve parakoshme për kuvendin e Kosovës 2021. Po. Shumë vazhdojmë me pikën tjetër, të shoni. Faleminderit. Kus, po ashtu Këshilli për operacionet zgjedhore ka shqyrtuar, ne kemi shqyrtuar një vendim, një rekomandimin cili ka ordhur për asistim shkatrim dhe për ruajtje të vendvotimeve, mirë po e kemi ndarë në dy vendvotime për shkak që të konfuzitetit që do krijojë në një vendim. Pra, kjo është vendimi për të cilën realisht kemi diskutuar më shumë për të marrë informata në holësinë, që se gjitha procedurat kanë përfunduar ato, që se këto vendvotime kanë një gjykim të plotfuqishëm. Prandaj, është rekomanduar që të zgjësohen vendvotimet e vitit 2000, zgjedhjeve 2010, zgjedhjeve nasionale 2010, ato të 2011 dhe të 2021 për të cilat ka përfunduar gjitha hetime dhe për të cilat ka vendime të fundit drejtë. Pra, bëhet fjalë për rreth 2500 kuti të votimit të cilat do të asgjësohen dhe do të lirohet një hapësir e madhe e qëndërës për të punuar në ato hapësira. Po ashtu nga këto materiale, nga këto kuti të votimit, do të ruhen pakët e votimit me material të papërdorur zgjedhor në mënyrë që ato të përdoren të njëjtat të përdoren për trajnim, e do të ruhen vulat zyrtare të flet votimeve, pjesa drojnve, e drurit dhe dosjet e formularve të rezultateve të paplësuara dhe zarfet e ballat të fletotime dhe zarfet e fshecisë. Pra, hyra pak aspekte teknike me qëllim që tregojmë që PCZ është duke përkushtuar që këto materiale të mund të përdoren qoftë për trajnim, qoftë për zgjedhje kurban. Ky është rekomandimi i Këshillit të Operacioneve Zgjedhore që të asgjësohen rreth 2500 kuti për cilat ne kemi marrë rekomandimet nga gjitha institucionet. Faleminderit. Faleminderit, Elshoni, zoti Peshi. Faleminderit shumë. Vetëm që kam përsëri atë të asgjësohet. Apo jo i votimit po thasë unë vetëm po duhet të shërbej. Apo vetëm materialin këto. Nëse ato kutit në vino, po. Unë veç përdu me pasë qartë.
Okej, dhe të është fjalla për fletëvëtimit e zgjedhjeve të kaluara, dhe kutijat edhe zbrazja kutijave të votimit. Okej, ka dikush diçka lidhur me këtë? Edhe kusho për miratimin i rekomandimi? Florian? Tërë me... Me vota unanime, miratohet rekomandimi për razgjësimin materialit zgjedhor të vitit 2010, 2011 dhe 2021, që përbëjnë rrët 2500 kuti votimi të materialit brenda në kuti, ndërsa kutit besin. Faleminderit, vazhdo me pikën rrallë dhe së të Elshani. Faleminderit shumë. Shqitë provacionet zgjedhore ka shqyrtuar edhe planin operacional për ditën e zgjedhjeve, përse që se cili keni para vetës janë të... Jo, okej, sekretariati. Për shkak të ndryshime që, sepse dhe ne e mbajtë mbledhen pak kohë, dhe më ne përfunduam parë se të filloj kjo mbledhje, në prallët 5 minuta parë se të filloj kjo mbledhje KSS, ne përfunduam mbledhen e këshqitë të operacionin zgjedhore. Dhe nuk ka kuptim të pra që edhe këtë miratohet, kërësus, kërëse, na me koncesu si kemë përfundu, po nuk ka kuptim